Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Një çudi po ndodh në spitalet italiane, ja që po ndodh me fuqinë e koronavirusit atje. Një çudi po ndodh në spitalet italiane, ku mjekët raportojnë se koronavirusi ka ndryshuar dhe se forca e tij ka rënë shumë tashmë. Dhe rastet e reja me virus janë shumë të leta, të sëmurët nuk kanë shumë shqetësime, gjithashtu ata po shërohen më shpejt. Mjekët shprehen se nuk po kuptojnë se ç'po ndodh tani. Duket sikur çdo gjë ka ndryshuar dhe po ndryshon për mirë. Italia tashmë është drejt hapjes së plot dhe shpresojmë që çdo gjë do të bëhet më mirë. Italia me sa duket po e merr veten nga pandemia, teksa në 24 orët e fundit konfirmon 194 jetë të humbura prej koronavirusit. Vetëm në rajonin e Lombardis, sot u regjistruan 85 jetë të humbura, lajmi bëhet i ditur nga autoritetet e mbrojtjes civile italiane. Me këto shifra, numri total shkon në 30.395, që prej fillimit të pandemisë. Ndërsa në total, numri të shëruarve ka kaluar 100.000. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.